Ne olmuş ki? Se ma e ka dhënë fjalën që ko më ka nëse që është dërët. Veç mos u bë merak ti për atë punë. Për kunatën e Lulës, që kish shku te Beresht, kish ik. Po shmaj? Kunata e Lulës i veç të nejtëm. Qa i të thonë, moj, pa ata kishe janë njerëz kulturune, të mrrine, Lula i mot kunata e Lulës me ika? E tash, nuk është, ti është me ndru burrin. Duhet me zonë vend me një vend. Pa i kallzu ti nënës tane se ke lanë, një ka pas të vërtetë e një që një kështu, në pedit. Jo, në se kështu, që. O që besa kjo punë s'ko me met me që kaq. O Sokol, nga mu, o Sokol. Sokol! S'ku të edhe më vanu shumë prej babës. E, qa kish baba? Po, me ti. Hajde në në vakine, ka të në shë ka më vaki. Kunata e Lulës i shik. I shku te burri. Oh, moj bija jem. Këto rroba akoma mbajnë erën tane. Këtu ke qesh. Këtu ke qarë. Oh, këtu ke qenë fëmija jem. Para se bota të të marrë prej duarve të mia. Sa herë t'i kam palos këto rroba, kam menduar për ditën kur ti do t'i veshje për gëzim. Jo me i la mbrapa si plagë, sa herë t'i kam palos këto rroba, kam menduar për ditët kur ti do t'i veshje për gëzim. Jo me i la mbrapa si plagë, e jo me ik pa u përshëndet. Pse s'ma dhe fjalën, o moj bijë? Një nanë, o vetëm një nanë. A ka qenë aq e rëndë shtëpia jote? Apo aq e verbër kam qenë unë, sa s'e pashë dhimbjen tane. Zoti e di sa net pa gjumë kam kalu. Tu prit hapa që s'erdhën kurrë. Krejt shtëpia u bë e huaj pa ty. Dhe drita s'ndriçon më njësoj. Po, po, nëse je e lumtun, nanës i mjafton lumturia jote. Po nëse po qan, oh moj bija jem, atëherë zemra jem s'ka me pas kurrë qetësi. Kto rroba s'janë më veç pëlhurë, janë dëshmi e fajit tim, që s'të mbajta më fort në duart e mia, që s'të kuptova më herët. Kudo që je, moj bija ime, nanës mos ja harro emrin, se unë, derisa të kem frymën e fundit, kam me të prit. Oh, hajde. Çka je tu bo këtu ti njeri në këtë ftohtë? Po çfarë ftohtë më? Qysh ato morën të thëtë, bere? As jam tu ni që o ftohtë, bere. Ajde pije një kafe, e mos kukat këtu vetë. Të boftë mirë. Po mirë, ke bo se. S'e di as mend ku i kam mësonës. Pas ka dolë mene këtë dhe me pi një kafe. A morët vesh naj sen për erën? A çoj naj kush naj selam? A shumë po të hin punë ty, ja? Po, po më hin shumë punë. Po s'ka çka të hin punë ty, kogjo, hajt kqyri punë të shpijes edhe boll e ki, ko kush me në këtë punë, hajt po Po më zotit. tranut, ku ka ti këtu, ku ka të nëna jote mrena? Ajo është ndoket motra jet. Shka bëj unë me motër tem, nuk ka punë e jotja. Që do mi bo punë të shpijes bani, mos më hypi për mi kry Allahide. Boll i kam golet e mija dhe ti, s'um pjo boj mu. Hajde. Si jep zor se dolën sytë jashtë. Po duft me menu motrën ma herët. Vallai me juve, ju që kanë mundol, po kam mund kup kejt. Që to ma keni pru. Se ti si që e motra jet. Plaçin, inshallah. Që ashtu edhe nëna jote prej si u qu të kukot në për shpe. Hajt, qka pju vje që u disë është ase pora ase mromta. Oh, mirë, jone, Që shkon rrota pora dhe e mromta. Nëna jote ka ik, qika ka ik, hajt ka shku të burri vet s'ka dekur kush. Po një kove së më love me pi qysh do të, pa i thove dhe kofe. Po sa puna jotja kush i, kush nuk i. Puna jotja me këshu që të shpije. Hajde për zotin. Vesh këtë punë ti kum qitë razi, veç që ti për mi kryja dhe hepo. Po duft me menu motrën ma herët, mos marrë puna dhe i qëtu. Tash, sa tush jep i zor që ti sytë për Ja, jashtë. mirë e ki ti, mirë e ki. Ti nuk i heq, unë i kam fojet kejt. Po ti pro. Se të mirë atë me ty të t'i qumë sit, a për zdyt me më të kthy, Së më ka ti tash, plasë, as mu zemra mu kthy për zdyt. Ma keni nxi jetën. Njejt, serën e forë si tash njejt. se vjen puna që është të shpeteme. E po, doni mu kon pak ma ndrysh. Me dit, me menaxhu situatat. A ki more bab ti, a nëna, kam shumë Krejt mëre i që kush kam. kështë e burri, Krejt nuk i do të kam. me fol shumë. Do të me nejtë shikoj hije një grua e jote me llapa llapa. Rrë këshyre punën tonë. Marë mi u ngu juve jo po qeqin mal. Mal po qeqi. O, zot, Ai kur nuk um po kështu, veç tu kukot, tu kukot, njëherë nuk ju po shtu kesh. Ai ju shkoj jeta tu kukot. Shumë mirë ja ka Këre. bo era. Ai i ka pështu, po që nuk është Ja me mirë juve ka bo, është. ja mirë ka bo. Kemi ani krismë te. Shumë mirë ka bo. O, ho, ho, Kime kukot edhe ti të shpia kime kukot. O jo, nuk kukoti, pse me kukoti. Hajde se e shu. Hajde, Hajt, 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 si Hajde. jemi jo që janë një, me një krismat. se s'ka Ai që dol, shikon krismat, më ndrysh ishin. s'ka dol bir nona, halo dikush me kurit këtë konak. E po që e Kur një ka los iki? keqin e për katon, kur kur nuk e kena pos. Apo kish ka me bo? Kam, Iki. kam. Hajde Jo, se e s'po she. ki. Hajde dhe so punë e jotja, poshtë një zotë s'ma qoj kryet. Jo, jo, s'po. Rrit që të nejtë bëm një që të mos fal. Ma mirë që shtë rrisem ku po fol, Ai, men po mi qet, hajde. Ai zot që shi ti dhonë zor, ta merr menja që po tutët dikush. Motra jote ka shku në trag nonës tonë. Nona jote ka ik, motrat ka ik, hajde e valla, s'ki Shka po të me thonë ti me këtë fjalë, ha? Po do me thonë se që shko rrota, por shkon edhe e mrom tash, ka po dje që di pse ka ik, ka ik nona në të kues, po ik motra. E mi ruj zotin me të, o, dhe unë e shka më qet, marë që të ktheva, o, Allah. Veç mens. Sa më punë e jotja, në poshtë një zot nalo. Nalo, O, befu të bëj nalo. O hes nonja, kup të Nalo se dojnë më mdol men. Dolqin A pak i kam unë në golet e mia, Ej, veç edhe me ty e mu mirë është. Fargojle kite. Veç me ne qëtu mula me kukota? Jo. Ku menu që Hiq më. je njeri. Po bash që shto, jo valla. Valla njeri në shpet juv mu ka. Jo. Se kom një këgja fjalë të mira për bobën tanë. Po, shumë e vërtetë. Po boba po, po e vlas paska. Më e mirë se motra jote jam. Ja po Unë valla. e belom s'kum ik, as nona jam s'ka ik. Aja bile Jam ka e ik. martu qysh është adeti. Edhe ka pështu që ka ik. Ma mirë ka shku që aty të burri vetë se me nejt me juve. Një po ta dham një fjalë. Hajt, thuje një. Pak që duket, rresi nuse që shi. Pak që s'duket, derën e oborrit e ki, veç mund është me hez drejt. Allah hile, mos po qosha, Po, valla. po vjen mu më këty. Jo, valla, bela kur heq. Unë jam, jam zë për insan, se se për dreqa, jo, heq, valla. Për më konë zorë për insan, dush më konë mos pori vetë insan. Ti vetë kur kun si po lyp insan. Ani, pa, ani, fol. Fol, se të ka orë dita, qatë fol. punë kam Fol, bërë me fol. heq më së nalti. I kam në një dillove të anonën me bobën tanë. Heq Valla më një së dy, nalti. po nëse s'priton, thuja një 200 tjera. O, zotru me vetë. O dolqin me atë. Por zotin, nalë. Nalë, se që të kofe ma qite, ma nxjerrë shpi Ka për për unë. gjuhë, ta Hajt, por për zotin. Për që, ju me Ai. gjujt. Po zoti, po është një zë që kom rana. Hajt mos ashtu së rotin, hajt. Hajt ik. Uf, me qëtë ftyrë të pofsha. Hajt, çu, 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 ik, ik, hop. Hop. Uf. Sa o të më është një Allah, a kopën ta bojnë të lemë. Bolli kam gojlet e mija, veç më mira me to. Por kësha nuse, të la pedreq. I qiti brinat apet kjo. Hajde, non, hajde. Shka je, moj të ba? Që moj non janë bëlia të ndreqa? Qysh ambolia, ka i morë këto ambolia, qysh? Ole, ole, tani folë se Unë e ulna, po ti kërka s'koke, a e të po shka ke bo? A, va, va, va. Shka moj, po ma mire kum bo, janë bëlia të lone. A, po, Ato i vjera. A, po, i ke knaq. Të lone, ke shkuj ke morën naltë, në sobë teme, e knena shuja A bo. moj plok që s'dite kur lo me bo. Kur lëm nuk baj me tyje. Shka mërë kjo puna juve? Edhe djalli ton ja qova një kofe, ai kukat atje, ti kukat këto, a doni më nalë najherë? A thu pismiri. E, po tash ti valloje, të ka go tyje. Jo, s'm ka go mua, se edhe une nuk jam ashtu qysh po thush ti. Po, që tu na ke prunë të huna. Sa ti isha Shka e kum pronë të huna për më tik qik aty. Hiq më su përziti me qikën teme, e di une. Pse? Që erdhe ti kështu na knaqe. Po ma mirë që shto se unë se më tik më ta qitë ftyrën. Une po të tham, une po S'po nalesh të kukot. A pet kam me kukot, sa të kam ty në shpi. Une po të tham mëse që gatë, që to mi kop mi qu kuj ke morë dhe që to, shka është kjo kështu? As njetë se kam, desh mi qu kapi, mledhe dhe qoj vetë. Ku, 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 Hajt. ku, për neve shka Kur na gjetë. lëmë s'dite me bo? Kur? Veç ku, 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 ku. Po me njerin e keq, kur njeri nuk bën lëmë. Ti shumë e Kur, mirë, hiq. shumë e mirë ti. Po, Shumë po. e mirë. A peshe? Që ashtu si ti edhe fëmijën i kishe bo, njëjtë. Edukata jote. Kur Po edhe lëmë s'kina. dukata e fëmijëve to po shifët, sidomos e qikës tone. Allah mos na provosh, kanë provoj mua. Allah ki mu provu hala, sa ta kish që të gojë, veç për e të rankën më tonë. Ani, ani. Ani, ani se vjen dita që a, ki me thonë, aj më nën. A tu kur do të vjen që e di se ja kenis që një vjet vjen dita, vjen dita hala se ardh. Hajt, hajt. Ki mi ra pishman për sa ki flok në krye, qaq. Jo moj plok, mos se ti si bje pishman, pse mi rone pishman. Pse më E ty po shka shka shku shku? jeta tu, kur pa e nol gojën, su bone pishman, po bone ane. Atë kom thonë vaj? Pse i ke marrë që to pinalti? Po këqyre moj sa mirë i kum bo, Po shfar mire më i ke shku i ke marrë në sobe dhe i ke pru të poshtë. A di ti? Oj gërgjul ka plok, nalo një herë. A din, a ta shet ty syni mirë na herë, a ki qef me po mirë ti. O, nuk nana, po unë të kom thonë Mos u qysh, nal shkur. unë e kom thonë qysh tham unë, e jo ti qysh thu. Oj ma qatë gesh se ta këputi. Ja, ja, vëllai s'un ma këput, pas era s'ti ka ardhë. Qysh tham unë ki me bo, janë mona, e din ti shka ka na thonë. Jo, hiç se di. Kur mos e diq? A dhe kur Ashte. s'ki me ditën, me që të krya? Hajt, hajt kukat pak që aty, hajt kukat. Jo, mos u mraft me kukotën. Mos i të kam ty vëlla kukote, e vëlla shka mas vaj. Se po, Kukat po shihet. valloj se zote e di qysh janë të ta sjell qikën poshtë e nalt. E, që shkon keni bo mu, që tash në krye tone. Boje, plok, boje. A di shka? Edhe një herë po të tham, mos ma Edhe përmend 10 as. herë thoj se se kam jetën më nalë. Qysh ma ke bo ti mu, 100 herë ma zi kam ata bo. Po vallahi sot jam unë që tu ti s'guxon më ma bo. Hajt se s'ke më konë. Qysh je tu me nu? Hajt se qysh ja ke Ja nisë të ki me bo kokot, shka s'kam të as goqë. Nga, nga, ja ki me bo shka të tham unë, ja dy fjalë janë. O jo nuk bëj, shka tushte. Kur heq, se ti mas pore se di shka o mirë. Si nuk ishin mësu sytë e to me po mirë. Ja, ja, ty mos i po të shoh. Aj, ti për një fije koshte po këqyrshe me bo llugën. E, po mësove te, valla, të erdhe në shtine fitilin, për një koshte, Jo, për veç një e kishe ate, për një... pos fitilin, krejt. Komplet. Ani, ani. Ani, ani, se apet vjen dita se sikur herë Unë e veç po. erdha pak ja fryna plonën, jo është plot krejt. Po, po, peshumi plunin që që ke jekën, kështu, kështu. O, ti sa mirë është me mue. Shko më i këqyre pak qikën tone. Këqyre. Ka pesili nalt poshtë. A o mirë. A qysh është a? Mos ja bojt gojlën të qikës teme. Po mos e s'pja bon as te as kurkush belëm hajt thash pak one pja voj. Te, Po, i ke knaq punë të tua, gojlët të Shumë tua mirë dhe i kam qikës punë të teme. mija, shumë rahat jam. Aja, edhe aja nashta ma mirë se ti, hiq mos u bën marak. O, valloj, Ta ka qelë gujën sa me veç që fol. kash pas goty e më zëvet. Ani, ta këqyrmi, ja ti, ja unë. Te me që të vjetë su bonë rahat e po bota ja. Hajt, hajt. Te jalla bismillah, si ti qelë syt më ngjes ti qosh me bollu. Nuk di tjetër, shka të them edhe një herë po të them të lutna, hiq mi që të qojnë sob teme ku janë konë edhe që Se kam njetë, O, që ndesh tu me ka ek pisha. mledhe krejt, krejt mledhe e qoj. Që Hajt tu se jeni ka mësu pisha, që ashtu po m'duket në kry, po Llog me m'vjen. jetu. Ik, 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 që më shka janë këto kësena, ju, ku, ku. Që, a pisha, qojnë sy, që, këqyre shka janë, që, shumë bukur u bo. A, bukur, ja. Bukur është kur ta lynë me qyreqe, i vjen era qyreqe, Eh, të cukla me mi të qyre, që me ly me qyre, që tu djallit ton mi gro dhe ta lyn ta ban bark këtu. Djalli tem, po, po, edhe ti duhet mi thonën. A ki burra, po thush Me edhe thonë unë. one, të qosh i zbor syti që të për jashtë, pengon grujën. Gruën dhe? Pse, ti te shka bone, ti shka bësi? Valloj ju kum qiru që. Ah, po shihet marifeti, që, kejt, tu, anë një maqe tu, ku, ku, o, honor, Ose dhe të shko është e mira, badijova. A, po. Badijova. Ti din veç me murmuru të nditën. Shyqyr ti që po din, shyqyr që po din. Lëmë të ata që të kanë qitë për shpije, se që Po, që me po, belëm nona jem s'ka ik, as unë s'kom ik. Ose di, nuk, nuk e banë men me shku të qe qikë. Mos ta lëna si herën e parë, mos me shku 3-4 muaj. Valla bëll mirë ko ke kujtu më nanë, se edhe mu ka gjë shumë ka marrë malli për ta. Pa nashta u mësum bashkë, nejtëm, bashkë i bëjshëm punë të krejt. Mu ka tha Je. fyti e shpirti e krejt valla. Që tash ma shpesh po du të me shku. Nuk dojna me lanë, sukur, që, sukur mos me pas në qikë keq. Se ata hec si rashin mas. Edhe na i nalën gati për 4 muaj. E, Sa mirë, E, po sa mirë po. po plesnën se Po, Valla bab mirë e ka, as i hovi ti ke pas fajet. Të she marre, marre, si marre me shku, ajo që i shkon të hek aty. Tash Jo, më lej po. marre, marre, nuk ka gjithë marre. se lanë jo qikën kështu ka shumë e nejtë. Janë e ta bin, ja shkojnë e morë me. Ja shkojnë e shoh, e, e shohmi javë për javë. e, kapetana E. kjo, veç kjo që shje furna, kapetanës kjo. A mirë që ashtu a? Ish bo qika së kur doj. Valla tash edhe garant aty që ju ka ikë që e qik, pas pjashtrojnë zullumin kësaj tonë, Ja. mërzitje tërka e Ja, ja, Deri ja, kësaj. ja, ma ka tole zbut, jenë zbut, që tash. Je, e nga. Deri sa po falni, po më shkon dhe shka në përkry, kështu me thonë drejtën. Edhe unë jam mërzit pas që kum kallëzu se pa natë një onër e pash. Lulën edhe një e mirë që shumë dalin në onrat kur, po më përhiti qysh. Edhe onra ma mirë po e kallëzoj, thike pse bo po vjen kaq shpesh. Kishe si e konë, që ashtu e pshe, e tesh një vërtet e punë, që s'po shkojna. Edhe në Valla, zi aty not, kur po bio në e peasha venin, thot, u, trupi po më këputet. Jo bre bi se edhe janë të rënë se. Edhe ata i kanë pas do gajle t'qija, qasaj çikës vete, që ata s'kom dashtë fort me, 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 me ju tërnit me shku, atë se, se me shku, duhet me shku, duhet me ra mas. Allah i kom ra mas punëve, thesha hajt, se s'gjani naj behane aty, thesha ti bëj krejt e mos pju shkon menja me shku. E kështu mi u bo zot, s'mujsha, se mërzim për veti, thesha mos ju mërziti edhe juve. Po edhe maraki se qysh gjithë në atë shpi po ka fjale, fjale, fjale. S'ka shka me pas tash fjalë hiq. Qe, qika vet, jav ka mush, mo jav ka bo. Krejt jav ka mshel gojën. Mo qika jonë ka me konë e gjallë në shpi. Edhe na si t'i shkojna shpesh, a i rritet zemra. O, mu konë të nisë një fëmi. Ta na mirët Hajte bi se e re është edhe edhe fëmi. Kërkojnë as zullumin as i shkon dita me qatë fëmi. Ja, qërë edhe unë pak kom këshyrë, me këshyrë do punë, me afru punë vjeshte që tash se... Kejt i kom bo, bob. A, për bi, ke bo kejt, po. Kejt, vallaj i kom bo. Kejt edhe të burrave, dhe me kom qa drue, krejt i kom bo. Edhe kollomuqin e kom pastru, e kejt i kom bo. E kom tira aty në vallaj dil, në gjeq, një behane që. Unë po e di pse e të thonë ti. E di që e mërzit, po unë kom desh me shty pak do dit me kast mos me shkue, se pe qaj qikë që ju iki që ju dul, e mos me thonë që erë që me njëherë, dhe pas kam pas qefa u gëzuna. S'kena na punë me ta. Hajtë, bash e qikë që ka ikë na do të me shku. Ne ta din pak se kësha ka ka evladi i dikujna. Po nuk bën be gruti me fol ashtu, ty s'të bjen me fol Jo, jo, ashtu se... qika s'ka ka këto, na po fol me na S'ka tre. ka qika këto, po është qetra, do të pak me Se unë mi qikës mush se men. kum thonë, kum thonë, qa të ke shku, qa të ki me nejt. Unë ja kujtoj që se dhe qa, the ke e non s'po më deshe heq. Qysh më nuk du, po ja bajsh ja bajati, ne të shkon. Ja vallahi, boll, mirë, ja ka bo, ja që ka ikë. Ka dalë se ko, e dikujna që ju ka kollë zemra. Na aty në atë shtëpi e kem qikën tonë. Na duhet me marrë me qikën tonë. Tash masi është atje me ditë me mujt me marrë vesh qysh është e tek është, se për me shku nuk është, nuk është naj nam i madh, se për mes i kena ra fort mas, për me shumë rrallë i kena shku. Po na kur thishmi me qikën ti, Se hajt, hajt, e bin ata, hajt se na shten të pru e janë ndërprejna me ardhë. Ata s'kishin pas një heq. ti e din mirë, se nuk je e re, ti e din mirë se shtëpia jonë nuk kena marrë fort me, me, me shtëpi të meqve, me shtëpi të huja. S'ju kena përzit që kanë pas ranat ata që janë konë të kenë konë. Po, i dul timi keq që shke, po mos i shkoj apet mos është qika që aty, tash ti veç që ti si nënë dosh me qërtu pak ma shumë. Unë vëlla fill që se kom myt, kejt, e Dosh këti me këtë që qërtu. s'pe du heq. Edhe ti si motë dosh me kallzu se sikur nxen dilli, sa boj dilli akshamit nuk nxen. Jo ku ndaj. Që ashtu e bo, po unë e dishta edhe diçka tjetër më të thonë. Tash vjeshta, kena me bollik, pula, zoj e krejt. Kena mill e kollomoq, me ngarku kalin e mja qu do harq. Nashta si bojnë fjallë, sa jo vjera vetë për çdo sen, qa po pri, kjo ajo pi full. E kur i ka që ja qojnë, ana, nashta edhe fjallë ka ma. E bie, Kena me bollik. se i vjej nati. I vjej nati kështë që për namoni ju neve. Po jo benon se një pulë kur gjo sa me qu. Ja, ja, po është... Një Ata thes kanë boll, kollomoq. nuk janë keq, ata për me hongër me pi janë, tjetë e thonë mirë, është Mos, mirë me shku, me pos, shku boll nuk ja nervue, përmend me që çu. këtë gjithë shka. Ja, ja, se se ata nuk janë, nuk janë me i dore, mirë janë, urta janë, ata me i dore, po me bo njërë me shku është mirë, po mos jo kon pak puna si qashtu që është kone, po që ata si Na dhe mos mi shku bash dur thot. Kali është, e ngarkojna, qa të mujna. Boll kish be bob, plot thas. Ani bi, ani boll mirë të thonë. Ko gjo sa, Edhe kena ardhë me marrë. Jo fill kena ardhë me po. pe marrë ma. Pe marrë me his. Lumë goja në. E, kena ardhë me marrë. Shishe e rënit fjallë, një herë e një, se si me bo, me bo i kalë me shku, ma si tani, me Mirë, marrë. no. Ane, sa kujtohet ti. Pëshe, kjo po kujtohet edhe për mu. Ti tash e din ata që kene vetë që ka ikë. Me shku, kena me shku kismet. Hajde dhe pe marrë. Hajde, E, baba për me e. marrë, do të me këshyr aty një herë me ditë rani. Ata ranë s'po det që ne bi, po e që vill Hajde, fuq. bab, mos na i prish. Ata po Hajde, mojna hajde ga. që ashtu ko më konë, kena me shku, e, E, nesër, me kjo. sabah dhe. E që ma bone qejfin. Çka kjo je, qa i të kajtë? Po, qa janë në, bre. Jo mora ty. Po mos u mërzit se kurgjo të keqe s'ke ba. Vallahi, ja mora ftyrën edhe nonës edhe vllavit, që i bërë të në mërzit. Po hajde se mërzitën pak, po apet pajtohen se qikët kanë, s'kanë ku të shkojnë. Ti hiç mos u ban marak, as mos kaj, mos e mërzit veten. Hajt se mas naj dite tani edhe na çojna te nona. Do të me ja bo diqysh me fol me ta. Unë i kam o, sigur, këtë janë të fol. Ja ku marrë ftyrën e ku Po jo bre se s'ja ke marrë ftyrën se kurgjo të keqe nuk ke bo. Po ani se fulmi edhe me vllavin, Edhe këqyrmi shka po bojna, çojna te nona, e sheh vllavin, fol me ta, se kanë qare pa u pajtu, ti mos u mërzit, hiç marak mos u ban. Po më lo nonën me nuse, po më dhimet edhe nona. Po e di që të dhimet, po s'u ban marak, se e ka vllavin, e ka nusën, ti tash na ki neve këtu, hiç mos u mërzit. Jam mërzit, valla boll jam mërzit. Mos kaj ma, se si të vjen vllavi, fulmi edhe me to, edhe çojna te nona e sheh. Ani, ani. O, mos u mërzit të i, hiç mos kaj, se shka është ma e mira ka m'u bo, hiç mos e mërzit vetën. Fjala jote, dhashtë Zotit ishalla. Po, hajde Shpend. Hajde, ti njeri, a je lodhë. Po, kjo? Çka kjo i nuse? Po. Çka je mërzit? Jam mërzit, bre, që bo. Që kjo farë puna jonë? Puna jonë o bo mirë. Edhe pse të ku marrë, unë të ku marrë me qef. Me qef. Edhe ti jarë me qef. Me qef, me qef, po e kam edhe unë një nonë, një vlla, janë të mërzitun për mu edhe unë për ta. Krejt e dim atë punë, po. Na tash jem martu, do të me kriju familje, Po, e gjona tjera. Po, po, jam mërzit edhe unë për një nonë, edhe që shë puna me atë nuse dhe vllavit. Po krejt në rregull nusja jam, po tash na pse s'pajtohet vllai jot, pse jam ma në moshë, kjo është problemi i tyne. Unë të kom zgjedh, ti me dëshirë je ardhë, na tash veç je martu, do të me vazhdu përpara. Po be burrë, po, po, kam marrë malli me pa pak nënën, me ja bo diqysh me shku. O vllavi jem, po mos i shkon mirë me shku pak, edhe nusja i sheh ata të vetë. Po motra jem, pse jo? Shkojmë, edhe pse nashta pak problem, mos po bëhet naj farë bela ma e madhe. Po jo, vllavi jem, se ti s'je i belave, çka po thu ti nuse, masi je mërzit, i sheh pak nënën tane edhe vllavin tanë. Valla, unë e kisha pas qef me shku, po edhe unë po tutna mos po bëhet naj bela. Hajt se nuk kanë çka me thanë, se na Familje e mirë jena. Vllavi jem deri sot kurrë bela n'shpi s'ka pru. Tash u bo puna qysh u bo, po edhe ata pajtohen. Ishalla, ishalla. Po nuse, mos u ba shumë marak. Çu bani teshat gati, unë e bëj gati kalin edhe nisëm për anej. Ani, po, që po qona. Ha, motër, çka po ta merr menja ty? Mos po na nin nusja. Po. O vëllau, na me shku po shkujna, po qysh me shku se po na qet more ai vllavi vet, naj bela, naj diçka, po na ban naj problem. Jo, motra, mos tani për atë punë se bela, nuk jena na të belave. Po na s'jena të belave, po kjo e ri, e te vallaj goxha vjet i ke ba. Unë i kum ba do vjet motra jem, po me dëshirë e kum marrë. Po, unë pe di që me qef e ke marrë, sa edhe kjo me zor nuk ka ardhë, po... Ai vlla, motër e ka. Po ja bojmë diqysh be motra jem. Po ja bojmë diqysh. Besoj që dhe ata pajtojnë edhe ja lidhëm diqysh. Vallaj, ishalla vllavi jem, po... Ti qysh farë po bona marak, te po dhe kjo u bo marak, veç çka ujke. U bo marak se e re, edhe tash normal që bëhet marak. Unë pak ma i vjetër në mosh, po besoj që kalohet edhe kjo punë. Edhe baba ki ai vllavi vet shiko telashet e veta me atë nuse, edhe motra që iki, nervoz nuses na gjuhet neve. Jo, motra jem se s'kem punë na me ta heq, ne, neve na vynë me shku, me kry punën tonë qysh do qysh i ka hije edhe mu kthy prapë. Oj Vera. O, Sokol. Qysh je? Që e te? A mute? Mirë ty bete? Po dhe me mi nxe. Me thonë drejtën që s'di so jam qëtu, tu të kqyrë ka po vjen, ka po del. Jo be i lëshova dele që atje dhe thash hajt dal pak shknej mos po që. Po i një posha delet e tua në mal, po ty s'të posha. S'di ça pika po vjen. Këte poshtet. Qa bone qysh je? Mirë ty bet. Vëlloj nëmbe po qështu edhe unë e vetë vëlloj të nona tonë e këtona mi nëzi që kom rrejt bobë nërë të qëtu. Po të të drejtë se s'po kryet. Noja që noj ko thash sot bobe kam një farë punë edhe i ka shu që pidore se kim goxha da farë punë në tona. Po. Ti pas ke qi delet kënejna? Po bëj qita pak qëto. A, një boll mi vëlloj, po... Po të ka të drejtin jam ma shumë se s'di so që të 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 pritë. Po i ty be se dita ason as veç, po dal. Po më tha boba ta na i qita që këne delet e thash të vi këne që. Boll mirë e pas e bo, vëlla. Po. Po në faka jeme me ditë, sakt se ku i të dolti. Shkum, shku nërë të kruni, kum këshyrë më si poshtë, po e poshtë që si, ju më ngjitë molit naltë. Ja ju më shef që aty në ma thësha po më shë Jo be dikush. dola këne shkurte të mbike ma letë dhe. Po ti e di se unë zakonisht që të pari silla ma shumë. Po. Që edhe më mëzate dikush në i farë udhëtori i, i rastit, e din që jam i këti katunit, si jam ma larg. Ani Sokol, najsen të reja, najsen. Vëlloj Vera, kur gja, që, qështu të sill, po është përpjetë, që besa të po qef me të po ty ma shumë. I kum lonë shumë me punën, vëlloj të orë mas tije. A s'bane naj farë pune, me këshyrë me ardhë më mlyp, a diçka. Vëlloj këtë farë punë e kum menu, si shumë, po Kada ka dalë kismet, ja bojmë qorën, ne bojmë qorën. Po, ta shomi, kam njetë ka dalë dole njerë nonës mi kallzu, ta na, ta na, nona nashta ja, ja, ja qetë bobës në vesh. Po ti? Qa ke menu naj sen? Valla, ma shumë a dhënë me nonën me folë ty be, e kam pak si ma letë. Tana për babën se di valla, do të me këshyrë. Valla Vera të kum kallzu në drejt. Nuk jam asi djali që dalë edhe halit nga pa nevoj. Unë e kam qef trup miro kësaj farë pune sa ma shpejt. Po tash që se kur vje koha edhe dita nuk muj me dit, po kur do që t'i vinë, unë të kum kallzu. Kum mu bo kurban për ty e një orë të reni, e pa edhe me tik, edhe me tiku me tik. Që se s'tja upin qëpisë tonë. Ej, këto sene do të mi të hollu shpejt, s'do të mi lanë larg me shku. Do të valla, se edhe që të të dalë ti në sene, po du të na që përna shë naj kosh. E pi kallzon babës naj sen. Vëlloj që bisa mirë e ki. Jëm tu të dhone fort të orë të knejna, po mos u bon marak. Unë për ty e kam ma shumë këtë farë problemi, se ja be për veti mos tani. Sen së më gjonë vëlloj. Ani Sokol, ani ti e din ma mirë, ama veç mos me, mos me zgatë këtë punë shumë, se tana babën e kam pak qëtire sene, po kërcat naj pushka naj sen. Jo, moj ve, moj ve, ty be mirë e ke menu. Vëlloj sa është kja punë e heq me heq me orë fort këtu unë e mos ill, po të kallzova dhe diçka më herët. Mos u bë marak, se s'valla u e jo. Edhe baba jot kupton është njeri. Ai mos me mu dikun ka me të dhonë vëlloj. Tash ti dajmë te baba jot s'në ki me nejt. Ej, as të delet mi rujt. Mos u bë marak, vëlloj kështu bëka, ti një kishe shumë të mirë. Po. Ku gjithë këto lopi kishi? Ja, për qef. Boll, boll, mirë vëlla. Ani Sokol, unë po eci, mos t'vanu na ti marr edhe delet me vete, të A të përcjellet një moj, mi shumë për Ja, ja, jo se e kry vet. Vallahi Ka dal, ka dal, se po na shen ai kosh, ai sen. Kështu që ma mirë po eci ka dal, ka dal, e mos vanona edhe për shpi. Nga mu, nesra që si kue, ja të kruni, ja dal në të shpotin nalt atje. Unë e dal para ti, ti kur të mundësh i vjen e zamarit edhe vini. Qështu Anite mos harro, njëjtin vend. Hajde, tong, tong. Që sa e kum prek i degë edhe. Oh, që sa e kum lanë këtu. Që, kërë. O, sa ka labur. O, hajde për. A ja, si ja. Wallahi nam që ti qysh je. A jeni rahat. Mirë, mirë, faleminderit, ti qysh je. Wallahi nam be po kalojmë. A lodhesh, a qysh kalon? Po e ti be dhe pa lodhja. Që ashtu me punë të përditshme. Po ti qysh je? Po mirë. be. A mund të ula? Po i pak gat, po mirë, mirë. Ana, po të za me thullës. Vallahi po. Allahu ta besoj. Ta besoj vallahi. Me të kallzu drejt, ko gjë edhe një marrë me një farë pune. Hajde, po, ale koft. Se di qysh m'ja bo. Ha, po, qysh t'jen kismeti. Edhe hajri. E kam një hall, një dert, doshta me me bisedu pak me ty, edhe m'ja lidh qësaj punën një farë gryke, a qysh thojnë. Kryt. A një besh vend? Shka do që t'jenë mirë se ardhë. Shka të mujna me bo, zgjidhje kena me bo bashkë. Mos tani hiq. Hajde, çfarë halli ki? Dush me fol me Petritin, që qikën që e kum ik, që është e onë, Thash me ja çu një selam atij, me i thonë që qika është mirë, është e onë. Po be Shpend, ti e di që unë e kam shumë shok të mirë ata. Po. Që besa vëlloj që të kohën e fundeve që s'kemi nejtë bashkë, se gati se shumë, shumicën e kohës bashkë kemi nejtë. Edhe ti e di që aty të kam dosta jaran. Po për qatë punë jam ardhë, masi jem dosta, jem jarana, njimi mëti, tash do të m'ja lidh diqysh, m'ja qitë një kapak kësaj pune. Po të kallzoj drejt, që ata është e mirë kjo miqasi. Unë ja çoj selamin, i kallzoj, që ka ardh filan njeri te une, Shpendi si burrat, edhe më ka thonë kështu kështu, po do njeri mu ndreq, s'ki shka bon. E ka dasht, ka shku vet. Me zor s'e ka marrë. Me pas ik ti me zor, apet u kon diçka tjetër. Po ja ka shku vet, i thom dush mu pajtu me këtë, unë kom u munu deri pikën e fundit, sa mas miri me ndreq këtë farë pune. Të rrit nera burrë, e faleminderit kur të ki kësi jarana miq, me të vërtet ja vlen. Faleminderit prej teje, e selam i bën, Kjo punë duhet me marrë fund. Po sa ma shumë na me nal problemin, e mos me ardh te vrasja, po ku ka ma mirë është Shpend. Jo, larg asaj, larg po asaj. Po isholla kuj nder nuk ja shoh këtë farë beloje. Po qysh është mas mire, gjithmonë niset pak me të keq, po diku bëhet mirë. Besën e ki që kom me çu selamin në vend. Mos u bon marak për këtë farë pune hiq, po si dush hi me unë një gojë bukë, si ti shë unë se goxha një farë rrugë të madhe. Të rrit nera, o burrë, e faleminderit shumë prej teje, e ta kthejsha veç për të mirë. Kur Veç selamin ma kryn deri në fund. Po unë kismet Zotit, kismet Zotit kom me krye. Hajde. Alo, mirë rrugës. Faleminderit shumë. Kur dush që të ki nevojë diçka këtu jam unë, te shtëpia. Shtëpinë ma de, derën çel e ki. Faleminderit shumë. Hajde Shpend, kaloni mirë. O, hajde bujrum! A po doni musafir më? O, hajde, hajde bujrum. Qysh je si je? A më ndoj mirë. Po, qysh je? E mirë, hajde. Hajde si je? Mirë qysh je? A je mirë? Hajde, nonë. Hajde bujrum. Qysh je më kesh? E mirë. Në qysh je ti? Ku je që kem? Qysh je? A je mirë? Qysh je? A më ndoj? Ike. Hajde, motër, hajde, ulu. Hajde, ulu, ulu, ulu. A puna pa kanona, motër? A më ndoj? Që ka dalë kalimi? Që s'ka për titullës? Mirë. Pak më duket janë nisi me në shi, po? Ja. Të rigu ka pak si nërveti është ashtu, po mirë është, moti mirë është. Ja, e ka voksin, e ka voksin, isha. Po, e mirë këtë. Mirë jenë këtë ratë, mirë është. Ta të shpijës. Po e ka përcjellë me këtë ka pak. Na na hija ta para kushëreja këna po Mirë, bre. Mirë, mirë, këtë. Me i dora po më një dalë. Po e, e dora ashtu lishe, po marrë po të punu qyshe. E qaja më rëndësi se lloj që ki dimri ka që të, po. Të më nuk ka pak. Me kesh qysh jesi? Mirë. A je mirë? Po nam, nam. Ju qysh jeni? Mirë. Me familje? Krejt je mirë, rahat, mirë. Shyqyr. A je mirë e më kesh? Po mirë, mirë, ju shka e keni? Krejt rahat. Nam. Shyqyr. Te qysh je? Mirë, mirë. Krejt? Mirë, shyqyr, mirë. Lule qysh je bi? Mirë o bob, mirë. Je mirë? Mirë, mirë, rahat, mirë. Ti a je mirë, apo Mirë shumë. lodhësh? Jo pra këtë ka pak boba, s'jam të bone farë punë të madhe që me thonë, se ka shpia dhe unë po. Shka me bonë tash. Ani bob, ani. Non qysh je Ti ti? qysh A je je mirë, a je mirë? mirë? A je Krejt lodhë? rahat, që mirë, Shka mirë. punë të thonë? Ti, qysh je? Mirë, non, mirë, rahat. Mirën e burrin e. Mirë janë mirë, krejt. Shyqyr, shyqyr. Mirë, që që shto. Po kalem si time, po vallajve, mirë keni po që keni dojnë. Se, Bile prej fola me këtë nusën tem, hajt sot po dojmë, hajt nesër, po vallaj mas punë që shto. Çdo dit, një dert i ri, një hall i ri, një problem i ri, vallaj nuk po na del men as me dal. Se mati kena po men, hajt vimi dalëm, po që, dita ditës. E, po që ato kam po më punën e sotit, mos e le për nesër, po s'u kom kismet. E, jo, e pas një po mirë që pas një orë, se edhe Lulja u mërzit pak, edhe se një kom që pjesa moti edhe jo. Moj, tira qysh është, s'te përmeni, ku është ajo? Qysh? Të burri vet. Jo, jo. Qysh është tira, moj? Mirë, mirë. Ku është? Ka shku edhe ajo qështu. Po ta qef me pa, moj, moti s'e kom pa as ato. Po, po, sherë në ditë. Me kësha ke Po, bo, sot. me që të ditë, shka ke hup, diçka që të kom po, hish, keni lujt. Vallajve, me punë qështu. Bele, bele, kesh mal, do dru, do lanë e morra, thashë ta krenoj pak qatë pleme se më ka met keq. Hajt sot, hajt nesër, vallaj më ka met keq. Po i lonë ti pas ke morë, po ato du të mi dhanë. Po ja, i, i kum kry kejt, mi kum dhanë i veç, kum i ndreq. Pas po më dal kur qështu, hajt. Mos po da me po. Si ti kishe dhanë, kam qef me shumë me, me që me po. Po, valla, shku me mi në rana. Hajt, Hajt. këso le, Ja, këso hani, jo, të bojnë lashë ato. Qa që ma qëtu pa ujtë. U, mutër, mutër. Haj me kesh, a je mirë? Po, mirë, mirë. Që ke djalën e qikën e Mirë, nusja? krejt, rahat. Po, nam, nam, shyqyr. Ti shka e ki punë? Po i mirë, be mirë, qështu. Shyqyr. Ha, Ka ka martu era. e keni martu qikën a? Po, po. Se Kur? më s'po kallzon? Po, shka me kallzu aja, s'ka bo dorsën, kur gjo shkoj. Ka ikë, non. Po, Se s'ka shku, po ka ikë. Ja, ja, s'ka ik, na dina vetë kur ka shku, nuk ka puna që... E, moj me kesh. Nuk ban me hyp në qafë kërkojna. A peshe? Një qike ke pas, po qëre, me qef se ke qut, ka ik. Po ja, më se kush tha që ka ikën, po mirë është qika. A, Dorë keni- dhe nër dorë pikë i non. a ka ik nënës, a e Ka keni ikë, martu? non. Jo, se kena martu, ka ikë, vallaj. Po me pas martu na këshim bozo. Qysh Na jo? me shasit Ai si u kanë tërë syt që so. Ja, ja, valla se kum pas gale, ka marrë që ato që ka dasht tani shka. Po qysh jo, ai Po. lasë dhe në s'kona ka marrë. A jeni pajtu? Po, me qysh jo. E ti kush u martu, masi ko kitë pajtu. A s'keni tjetër gale ju, a? Jo. Ti, nëna Po, mos e nësës. mojmë shef se kitë katuni po folin. Pa, ne moj në të folin, shka ka me bonin, shka? Se kaj shoqet? Që ashtu ka Jo, shku? krejt shoqet vallaj s'kena ikë. Po ajo vetë, pi krejt katunet veç ajo edhe te keni. Hajt, e nanë se Po. I ka go nënës vetë dhe kjena të kukë shpësi. Qy, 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 Po, po. Kush tha moj, po jo moj unë kush tha tyja, kush të kallxoja. E, vëllohi, qëre. Ku, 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 ku. Krejt i dina, po nuk ban me ja bo të mujshme dikujna, pa kon hiq. A s'keni tjetër gajle veç për që ta keni Valloj, oj, shyqe jeme, mikesha jeme, po të kallzoj drejt, shyqe që ke qikë që mu ka rahatu se sytë mu qërrejshin 4 muj pa ardhë hiq. E ke juve s'ju paska vet hiq? Inshallah i ka qëllu një vjerë si nona vet. E kënaq. O mos e bani gajlen e saj, na çfarë vjerra, çfarë Po që burri, kam atë më thonë, ban kqyrni sabër. punë të juja, i bi se ti je pa martu hala ma beter. Mama beter sa e jo. Unë i di ke. Ja, E ti, këruni shka s'po folin. ti në kosh motra kësajna, ti hala ma beter ki me Po bo. mira jena, për na i ki nati. Na bile nuk ikmi. Na shkojmë te burri qysh është. Edhe burrat pleq nuk i marrim, po i marrim kohës tu. Oj bi, ani shka në kohë plak? S'është plak, pes, pak që dallon për, për qikës teme. 20 vjet dallon. Koka plakit koka. Po jo, apet ma mirë në ta merr plak se me metë se kur ti që ke meta, e te po, të Jo, këteri të. laz, kjo, kjo s'ka met. Pelusin kam as, po ka marrë shembull këta, tash s'pi, s'pi bjen men kërkon më Anë. martu. Ani, ani, në të morni me që gjonë. Jo, valloj, jam të lut kam as, po vetë sot të disht. Jo, jo. Edhe na me marrëveshje e kena. Po ma gajlen ti. Jo, s'po ta bëj jo, të gole, lyp po po kam të as. kallzoj, po thush plak, plak. Nuk ka plak ai. Ma mirë plak se heq se kur ti. Ma mirë, rrite nonat e baba, se te ajo. Si ajo, plak vjerën, plak ato, plak ato, plak krejt. Krejt punë ka mi bo, ah thu, se kësaj na ke dit m'ja nxjerr shpirtin. E kjo e urt, e të ka ngu, pa thua do t'i ngon me qika jote? A? E me bë që mi qëllu vjera, veç një qerek si ti. I ngon, i ngon. Hiq mos ja bëj gojlen. Veç bëj gojlen tonë, ej bi. A thua asaj na rrushin për kreje kanë m'ja dhënë i motër. Po, më qysh jo? Qy? Qa do të bën? Po e me Ajo mësu kish. ti t'ja bo krejt, ajo as din me fshi, as din me gatu, as din me la, as kur gjë hiq. Edhe ajo si nona vet, veç me hop loçkën, dhe kur gjë tjetër. Po atë kom thonë e bi sabër bën. Po, moj non, po. Sabri e ka selametin e madh. A paka? Allah hile, a keni ardhën me nejt, te qika jota, a keni Edhe ardhën ku morë me nejt edhe ku morë me marrë, se s'ta kom lonë më 3 muj, 4 muj. Ka Merre, me ardhë javë për javë të shpia vetë. Merre Allah hilja zotit e mos ma qani kryt jashtë E, jo kështu. Ani E shka? tash, e sheh tash me qikën tonë ti, se që është e vlodi me qitë ndërtuj. Po haloj nona s'kan shku me fol. A, lo, një vënë shumë jena? Po, më qysh jo? Pse po thuj mi kesh jena, e kena qu? Po moj po, e di vet, hiq më, kjo është të, të të mashtru ty, e, veç fjala mujtës. Hajt se na krejt i kena jo, drejtu jo, punt. kallzoj drejt. Qas Po. nuk e din çka të të bo qika. Po më non, kjo e vladit vet i djeg shpirti, a pse kush jam lën? E, ka dit kjo me bo, ka dit me nxjerr idhnin. Po ku t'ja kthen ai rifi aty? Valloj bre bi, unë shaj kom folë që sajna, a qika se kish pas, keq hiq, po thësha mos t'jap kra, e mos ngaj vjerrina, qështu na, kena hjek, qështu kena se, fille të pruni që ke ju vja konë. Ja, E ja. të pruni. Ja, për ashtu e kum po. Sa, sa na ka ngu e sa na ka bo, bo po ani. Oj non, po kjo si ti qelë syt, më nëgjës, ja Allah qona për lona me nuse. Kjo për qatë punë qotë për e gjumit. Po oj nona, për shef, i kom drejt që jam bolia të lane, i kom vjerë këtu, po të nditën s'ju ka nolë goja të vërtit. Mori bi kur hina, Heki, heki, hyp me nalë të dhoma. kur hina si në gjenet. A ti ke nreqa? Unë e kom drejt po vetë. Po hajt bi se mund ke gati. La drish shtëpia po bën. S'ishin mësu me po mirë motër këta. Ja, ja, ti na ke majtën, si ishin mësume po mirë. Unë e kom ardhë, ju kom qiru. Po vallaj, ti je ma e ri, ki ka po do vjet, tash na vina e shumë e folim, ai puna ju të flet vet. Kjo ta na bjen për toke tokë, këtë se kom me di qa ke bo. Me to s'ka pas. I kom kallzu kësajna, jo, qysh thot kjo, po qysh tham une. Se kjo nuk ka, Po qysh do ma jo? qenë n'shpi teme. I kom thonë e mi kish, që i keme këtu zjemë të boson. I kom thonë që E ne ke gojën, i kom thonë po Ah. ti, edhe ti pak ma but bluj, Po, po. se edhe ti s'po di që heq me sjell. Se me dit me sjell, Se nuk kam çika me, me lujt ju me çikë teme. Hajtë se ka kush lënë me çikë të vetën. E që tash, e sheh tash ka është çika, mu të hik pi shpije. Ata berisht janë të përmenën. Se që tërë qeret pas ka ra. Çika jote ma ka bo qerin, krejt. Ta ka bo çika jote, se jo çika mhm. kësojna. E bi. A e këtu o burrë? Po, hajde se ka burrë. Si je? Mirë, fandi. A më dole? Vallahi dikur. Hajde bujro. Jo, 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 jo. Hajde more e pim naj çaj nej. Nuk kam kohë hiç. Ngam, veç i kum marrë gjoni, i kum shti mrana, po? hala s'i kum ndreq, po të kallzoj drejt. Se kam shumë punë të tu, po, po të kallzoj drejt, jam do pak me punë, peshe që ka rodhë aksham me tjerri. Valla po. Po, thësha me lonë për nesër, u bëjke vonë. Hajde, hajde, ku, sa pas ka kris. Ju morë me një farë punë një amanet me ta pru. Shpendi këtë une, keshte shpia të punua e Armazoni derën. Ose në vëzë. Ka orë njeri si burrat, me ta puni selam. E kish vendos mu pajtu me tyje. Kush mu pajtu? Ja, që Se në vëzë se s'bon. Ja, mu pajtu, ja. Ngom. Ka prek familje, më ka ik motër, mu pajtu. Qaq ka lajaj me nëna, ja, valla. Këto pun kanë hinër burra. O, valla. Ja, valla, ja. I theve që i ka gutësh edhe nuk bon kështu heq që të thonë. Njeri është si burrat, më kallze tha që e një selam. E ku vendosa burr mu pajtu, me ik s'ja ku mik. Tha qika ka orë me qef, që besa tha edhe unë e du edhe ajo më do. Na e na razit, tha më deka po me na do, e ndryshe s'ko hiq. Gode shka po të thëmë. Thoj ti shpendet e Agimit, e Hysenit, e Hasanit, që kjo punë nuk, nuk lahet me që kaq. Se më ka prek në familje, nuk ka ka laj më ta ikë motrën, 3-4 dit heq. Nuk jam të po qef me najni që të lofe, as më hopa. Hajde mrena, dhe na folëm. Unë më kom për me i mrena atje e desi shpite me mo, ja hinja, po nuk kam vakt, po me lon për nesa valloj, po të ka dhe drejt, që të më gryke s'mujsha me lon. Ngoje ti që qokin tonë, ngoje që cukulin. Dush mu pajtu o Petrit, dush mu pajtu. Motra jote e ka dosht, edhe si sot si nesa ke pos njet me martu dikon. Që ato që e ka dosht, ka desh me arë si burrat, me morë babën, ose me që një mësit, me arë si zot një të shpia, e me arë kjo punë më bo që që ka adet e sa kanë shqiptarit. E jo më që më ma ikë motrën, e që ta e mos, sa ku e pi vjen në men atina hajde po pajtohemi. Se më pas kon burraj, hajde s'po do me mësit, po kish orë vetë, si zotni kish thonë, ja ran he, unë e motra jote na besatu, qështo qështo puna, as na nuk kena gjithë thegën. A pengon që Se nuk e kam asë në letë, se ketë gajlet e ketë i kam për mi veti. Dhe ta e kam pos gajlen tem. U bo një vaki edhe mu me grue tem. O, be, Po nga atje, nga atje, se ma bo këtë punë motra jem, se kisha prit kur. E tash ai po quhet, po du më pajtu. Që sa mirë e thoi që të fëmijë, se ma bo motra. Po nga motra e që ato e ka dosh, u tut me të kallzu edhe tyje. Ti pe de be vlo, pe de që po bon gjo kanat me në rend. Sha ka bon ajo ma mirë ka shku te burri vet. Qyre për mos me to hija zeza s'ty, e as mos të restone, goje së kulin ti. Pranoj me ardh ata këtu të shtëpia dhe mu pajtu. Duni mu pajtu. Nuk je në trop temin, e më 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 të bëva ki qëto sene. Se nuk është e bashkëta për mua. E di që unë as as bubrreci nuk e shkelin. E di që kur kërkojnë atë keqe s'ja kom desh kur. Amon, Pe di o, o Petrit. s'po di as unë, as po di as mos Ta këshka me po bo. ta bosh me o me ta kallzu që të celom që të porosi. Mos më merr ku as mu ma shumë goje së kulin, hin mrana menoje këtë far pune, edhe kur do kur do pranoj kur të vinë të shtëpia se ma mirë o për ty. Se po heci se u bë aksham ajte po. Nga një fjalë po ta them. Hatret, e që i më nuk këtë vakt, me ardhë, të di që të kam jaran. Ku me hi me fol me nënën. Edhe ta qenë një lajmë. Amo, çfarë lajmi është, Inshallah. Soj edhe ati. Shpendit, a kush është ai që nuk e di a ka me kon lajm i mirë a i keq. E ti? Unë po menoj që ka me kon i mirë, edhe hajde natën e mirë e bosh, menoj e mirë, menoj e mirë se nuk ka me t'ra keq, ti e di që unë për të keq nuk mësaj. Natën e mirë! Për të mirë, Sokol. E jo. Se prita që to. Haj, se I bi masën e shumë punë. Hajde, djali, hajde. Oh. A mujte? Po, më nuk po. Po ka kja, shka bona. Po, më nuk kesh të lodhë, që ti është qita lodhë me hongre, ja heka plenë, po. He, shumë je lodhë? Jo më më lodhë, nuk jam lodhë, po. Po shka kish, diçka s'koke mirë. Ke Sokoli, nuk. He? Për shka ke aj? I zatit me burrin e Erës. E, shka tha? Shka tha? Qysh ish? A tha najsen për çikën? Mirë ish, mirë ish, Era, mirë. Po kish çu lajm, kishe po don m'u pajtu. I kanë ra pishman. E tana shka i thati, hajli koftë, ishallah është hajr. Po shka me thonë i nonë? A ti është na me shku, me thonë, ej, hajde se mirë keni bo që na keni ikë motrën, tash po pajtohemi. Po jo, bire, nuk është as e para as e mrame, o konë e re, ka gabu. Jo, më i nonë, Se ai tha edhe Sokoli, o djali mirë, i lëvdojke, pa i më pas ko burri mirë, kish ardh mirë e marrë me lyp vetë, ose me çu mësitin, e jo më i bo këtë zezë me një të nga tuni për këtë muhabet. Hajt, hajt, se as është e para, as e mrama. Aja, s'ja ka prej menja, qika ka shku, mos u ban qaq krimtar. Vallaj s'e di, no. Krytja ka nisë më ta beson. Nuk jam të ditë as në mos çka me bo, veç mi çu durët, najt edhe që. Ja duhesh me di që je i zoti shpijës, do ma qenë, tash ti duhet me, me gjetë problemet vetë. E mos me hi lluga me thonë, jo pse ma morë, unë s'ja fali, unë s'ja la. Po no, këtë punë, kom pas me kry që të qishën. Këtë punë, nuk kom pas me ja lënë falë. Po shka kishe bo? Po ish kallzu burrë, e kish çu Sokolin. E unë Sokolin e kam jaran. Nuk muj m'ja kthy fjalën për ma se mirë e të keqe më kanë gjindë. E po për hatër Sokolit, e për hatër të nonës e të motrës, e duhet me, me mshel sytë e me thonë, hajli koftë, hajrin ja pafsh. Nuk jam të ditë, valla nonë. Hatër e të Sokolit, nashta i kisha mshel vesht, dhe sy dyqysh, po Hatri motrës po heq vallaj. Çka na ka bo aja? Shka të ka bo bir po është? E ka qitë ftyrën e zezë në shme ditë. S'po kam ftyrat në katon me dalë. A, vav, dikush edhe veç llafin e motrës tonë të bo. Secili ka gajlet e veta. Po më no, po halki po thojnë, vdiq baba, vdiq në këtë shpia. S'la kurkon për mas. Që shkoj, shkoj një morën në motrën të shpia. Hajt, Gjinja nuk po thojnë që kja ka shku vetë atje. Hajt, hajt, se fjalët e hallkëve edhe birat e gardhit nuk mshilen. Këqyre motrën tonë, mos e le me mërzit ma shumë, mos qit gajle vetit, se kollaj o me kallë zjarm, po të na me shky më zor. Nuk jam të dita që me bo, tek e fundit thash, me shku me folja me mixhën, me morë dajën, jam me shku me burra, me mshil sytë edhe U bosh u bosh. As mos e thirr mixhën, as dajën, merre Sokolin edhe shko bënja për hajr burrnisht n'dash me ngu qët nonën e keqe, se mixha mezi pret ai me ba potere me me të shti mu nalën. Shka po ban veç pe hup vetin. Edhe ti një ke qillu, me qillu edhe dy a tre nashta të kishin dalë krah, po shka të vyn ai rob kur ta bish në shpi edhe kur t'ja merr jetën atina. Shka po thu moj nonë me bo? Thash. Sa kishin dynjoja me, me bo qëto, ha? Oh, ha, bre, djali jem, kur s'mushesh men. Po dynjoja sot të të këqyrë veç ty, o bir. I kanë punë të veta, s'ka tem, shpi pa tem e pa idhnim. Me një onë mirë e ki. Motër, ku me çu? E, a pe sheh? Po me një unë nuk, nuk po më len ndë ndërgjegja me bo qëto. Pështy përpjetë në sy, pështy te poshtë në gjitë, motër, s'ki ku e çon, një gjak e ki. Një dritë e ki, një motër, as ki vlla tjetër, as motër, as kërkan. Ngaj të na mixhën e dajën e ata, ata, birat e gardhit a mshilen. Jo, vëllaj, nuk, një nuk mshilen, po. Fa fjalë më ka thonë Sokoli, edhe ai ish kallzu kogja trim. Se me ik motrën e gjykojna, nuk është kallaj. Edhe mi qu lajm, mi thonë, po du mu pajtu, du të më konë kogja burrë dhe kogja trim. Unë të kallzova djali jem. Me në, shme në, merru me Sokolin edhe mshile këtë muhabet. Tash matu. Me dash nënën qështu ban. Hatri motrës i nënës qatë punë krye. Ani dhe nënë, po të ngoj. Amo, apet diçka mrena nuk o të më lonë, po hatri yt, hatri motrës. Pi më qelë mi sytë e syna. Pja qaj një haber brone e Sokolit. Qashtu djali jem, se nuk ka kollaj mu mu kallxu burrë. Qështu shihet burrnia. Ai burrë i ligsht shkon del merr hak e ban gjak e ban potere asi. Ai burri që o burrë shkon e fal gjakin t'rrak edhe thot hajrin ja pafsh. Po qona pronën jonë. Shko, nona. E Allah shyqyr, ishalla naj melaqe paska hiq. E të bëhet mirë. Se... O, mik, mirë se u gjetëm. E faleminderit për mikpritjen e juj. Mirë se na edhe dhëndër, mirë se na edhe. Po qysh ka lëtu? Çka jemi, më? Valla edhe mik mirë. U mundum aty këto, ka pak pengesa, rruga pak e gjatë, po mirë. Besa mirë. Shka me dhëndër dhe tash dhe dimër, pak lloqe. Po s'ki shka bën, ka që kesh që ki. Po, që është, është e vërtet. Qyre be mik? Nashta jom ngut pak, se mosha, pak e bët vetën, pak ma i vjetër e sene, e ku marrë motrën tone, po nuk është që e ku marrë pa dëshirën e saj. Na jem besatu, besa edhe qysh ma herët, po... Po be dhëndër, po, po, na i ki qitë që në zezë, këtë këtë na hi. Këtë halki po thojnë, ta ka ikë motra filani. E di bre mik, jom ngut pak, se mosha pak ma i vjetër, edhe u tutsha që nuk po ma jepni. Po jo më dhëndër, jo se, këto punë shkojnë keme në sitni, shkojnë përmes burra, e pas shumë një njeri, me ardh si njeri me lyp këto, me thonë, o filan, jam besatu me motrën tone, e unë bon ka boll për dhëndër, na nuk jena gjenë tegër. Dhe tek e fundit, edhe vetë me pasardh, u konë ma e mirë, se që kjo që e ki bo. Shumë mirë të thonë, mik. Halli jem bre, mik, o konë që me të vërtet jom konë ma i vjetër, edhe jom tu që s'po ma jepni qikën, babë s'keni pas, ti ma i ri. Po be dhëndër, po, po. Edhe pse jam i ri, baba më ka marrë shumë i vogël nëpër oda. Edhe i di që shkojnë këto punë, po edhe kur ta bëjsh një punë e dish çka ka mbrapa. E do të më nejt fjalës për mas. Se vallai ma mirë më kish ardhë, ma qu një njeri më më thonë, për, për ta lypi motrën, se me ma ikë, se këgja, këgja ranë në kanë. Po që thojnë, hatri i Sokolit, edhe hatri që i motrës tem qëtu, u desh me mshilë sët, edhe pse po e kom pas. Po, të folë me nanën që shtë, ka zaj nanën që shtë, që shtë tha, banja dhe i mshila sët, që ka me bo. Po be vlla, edhe na jena gut pak, po, e ti me nuse, çka bo me nuse? Nusja të të vetë. U këthy nusja për marak, po kenë me nejtë atë të vetë e morën në po me nejtë ditë. A e keni kthy a? Po e kena kthy. E no. Po i nën, po e ka kthy. Bollëra. A e pasni kthy nusën o Inxhe, valla boll mirë ja pasni bo. Po Inxhe, po valla, shka me bo tash, qashtu u konë kismet, edhe për to. Po çfarë mire. Po i bin shka me bo, tash ti me, me të fort nuk shkon gjithmonë. Po veç llafe po gjun e po të rënon. Po aja për veti e ka, tash edhe unë po duhet me mshel veshtë e sytë e me ngu. Se po ma zen kryt edhe aja të na. Ajo ty duhet me të ngu, jo ti ato. E? Ajo nuse. Jo i bi, jo, shka me bo, tash po duhet me pajtu me këta të ritë. Këta nuk janë qysh jena konë na me ngu e me na me, me mësu dikon e nuk durojnë as me mësu, as me ngu, po, po duhet me mshel sytë e veshtë edhe me pajtu. Valla, ka një herë duhet edhe me ngu ka pak. Po, po, shka me bo. Qashtu edhe si u bo puna qikës, të na mo, u dasht me mshel veshtë e me thonë hani hajt.